Parlamenti miraton me 84 vota buxhetin e vitit të ardhshëm, rritje historike për shëndetësinë, parat shkojnë për përballimin e pandemisë. Specialistët ngren shqetësimin se të infektuarit me COVID po marrin ilaçe pa u konsultuar. 160 mjek, familje trajtojnë pacientët nga shtëpia. Ora 19, mirë mbrëma. Ky është edicioni që ndroi lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus pas titujve. Shkojmë tani me radhë. Buxheti i vitit të ardhshëm, i cili ka marrë votat e 84 deputetëve sot në parlament, parashikon një rritje historike prej 23.3% për sektorin e shëndetësisë. Kryeministri Rama ka deklaruar se parat do të përdoren për përballimin e pandemisë dhe se Shqipëria ka bërë tashmë parapagesën për vaksinën. Udhëheqësi i shumicës i është kthyer edhe akuzave ndaj opozitës se po përdor sipas tij sëmundjen COVID për të marrë pushtetin. Nga 1 janari vitit 2021, mjekët dhe infermierët do të marrin një pagë 40% më të lartë. Familjet me ndihmë ekonomike do të marrin dy fishin e pagesës që marrin sot, e qytetarët që preken nga COVID-i do të rimbursohen ilaçet. Me këto argumenta, kryeministri Edi Rama ka mbrojtur buxhetin për vitin ardhshëm si një ligj që i garanton Shqipërisë çdo mjet financiar në betejën kundër koronavirusit. Rritja e buxhetit shëndetësisë në vitin 2021 është edhe rritja më e lartë në të gjitha këto 30 vjet për shëndetësinë në një buxhet të shtetit, plus 23.3%. Nga ana tjetër, kryeministri Rama ka lajmëruar se shteti shqiptar ka kryer tashmë pagesën paraprake për Covaxin, në mënyrë që vendi ynë të përfitojë vaksinën kundër koronavirusit sapo një tillë të jetë gati. Por kjo nuk është e vetmja përpjekje për sjell vaksinën në Shqipëri. Unë kam pasur një bisedë gjatë me presidentin e komisionit, me disa nga kryeministrat para se të vija këtu, me kancelarin e Austrisë, për të garantuar qartësi dhe siguri për aksesin në vaksinimin e popullsisë. Lideri i mazhorancës ka mbrojtur sërish spitalet shqiptare duke theksuar se në betejën kundër koronavirusit ato kanë të njëjta standarde si vendet më të zhvilluara. Për të mos folur dhe për të mos dhënë shembuj dhe të familjes tani, për të thënë që nuk shkojmë ne në Turqi. Dhe për një arsye shumë thjesht, sepse në këtë rast me këtë smundje nuk ka asgjë jashtë Shqipërisë që nuk është në Shqipëri. Por ndërsa ka shpjeguar masat e marra nga qeveria në betejën kundër COVID-19, lideri i mazhorancës Rama ka akuzuar opozitën se po përdor pandeminë si një mjet për të ardhur në pushtet. Ëndrës që COVID-i ta bëj tani atë që ata nuk e realizuan dot, që të kalli mes shqiptarëve dëshpërimin ekstrem dhe ta kthej këtë dëshpërim në një generator lufte kundër qeverisë, është një ehon që tregon vetëm dembelizmin kronik mendor të atyre që kujtojnë se mund vinë në qeveri deri dhe duke përdorur si aleat COVID-in. Kjo nuk do të ndodhë. 84 deputet votuan pro buxhetit i cili tashmë i shkon presidentit Ilir Meta për t'u firmosur, por edhe nëse kreu i shtetit vendos ta kthej pas në parlament, siç ka ndodhur në vitet e tjera, shumica ka mjaftueshëm kohë për ta rivotuar para se deputetët të marrin pushimet e dimrit. Replikat mes kryeministrit Rama dhe udhëheqësit të opozitës Lulzim Basha tashmë zhvillohen kryesisht në rrjetet sociale. Dhe si opozitës e shprehur në Facebook se në 7 vite Rama ka dështuar në ekonomi, shëndetësi dhe se kjo situatë nuk do të ndryshoj sa ko në qeveri do të jetë Edi Rama. Basha ka theksuar se ndryshimi mund të vi vetëm me Partinë Demokratike. E me njërshme ka qenë kundër përgjigje e kryeministrit cili ka ndarë postimin e kundërshtarit të ti politik duke e shëqyruar me diqiturën. Edhe një kryeministër që flet në gjumë dhe fle në këmbë. Në një tjetër postim, udhëheqësi i shumicës është shprehur se situata është nën kontroll dhe se infektimet dhe humbjet e jetëve janë nën mesataren e rajonit.
Mjekët e familjes japin alarmin se shumë të infektuar po marrin receta nga të afërmit e tyre që e kanë kaluar më parë sëmundjen. Por specialistët u bëjnë thirrje qytetarëve që të mos përdorin asnjë medikament pa u konsultuar më parë me mjekun. Për 119 pacientët e infektuar aktiv dhe 280 të tjerë të dyshuar të qendrës shëndetësore 3 në kryeqytet, lista e medikamenteve që jep mjeku i familjes është në varësi të dinamikës së sëmundjes. Nëse ka temperaturë, përdoren ulsa temperature, nëse ka kollë shqetësuese, përdoren qetësuesa të kollës, përdoret dhe një komplet vitaminash, cilat ndihmojnë në rritjen imunitare të organizmit ndaj virusit. Vlerësohet përdorimi i antibiotikut, pra gjithmonë mbas ditëve të para. Vlerësohet përdorimi i antibiotikut nëse ka vështirësi në frymarrje ose jo me luhatje ose jo të parametrave të saturimit të oksigjenit, duke mbështetur mi moshën, peshën e pacientit dhe sëmundjet bashkëshiruese, këshillohet dhe përdorimi i preparateve hollues të gjakut. Ndërsa shqetësuese për mjekën mbetet qarkullimi i recetave mes familjarëve pa konsultat e mjekut të familjes. Është shumë e rëndësishme që pacientët mos ekzekutojnë midis tyre receta të kopjuara, të marra nga WhatsAppi ose interneti, sepse rastet variojnë, nuk është asnjë rast njësoj me një tjetër. Çdo rast ka specificitetin e vet. Medikamentet që të infektuarit simptomatik përdorin për trajtimin e COVID-19 nga shtëpia, do të rimbursohen nga shteti, ndërsa hallka përcaktuese do të jetë po mjeku i familjes. Paketa është e rimbursueshme, është mjaft pozitive, do vlerësohet nga mjeku në rastet kur është nevojshme, sepse kemi edhe pacient të infektuar COVID dhe nuk kanë asnjë shenjë. Padyshim që dhënia medikamenteve në tillë pacient është e panevojshme. Në shenjat e lehta dhe të moderuara, padyshim janë skemat të mirë përcaktuara, ato që ju fola sipas grupeve më parë. 160 mjek familje po trajtojnë pjesën ndërmuese të infektuarve aktiv në mbar vendin. Sot në Shqipëri u shënuan përsëri shifra të larta në betejën me pandeminë. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, nga 2241 testime janë zbuluar 602 raste pozitive me koronavirus, ku Tirana mban numrin më të lartë të prekurve. Orët e fundit 8 vetë nuk kanë mundur të fitojnë betejën me sëmundjen. Ndërkohë në 3 spitalit COVID po trajtojnë 406 pacient, 14 në terapi intensive, nga të cilët 3 të intubuar. Do të rikthehemi lajmit kryesor. Sot në Parlament u miratua buxheti i shtetit me 84 vota. Ne do të lidhemi në këto momente me deputetin socialist, ish ministri i financave, Anastas Angjeli. Përshëndetje, zoti Angjeli, pra rritet buxheti për shëndetësinë si asnjëherë tjetër, 23, më shumë se 23%. Nga ana tjetër, ditë më parë nga Ministria e Financave u njoftua se viti i ardhshëm do të shënoj investimet më të larta të 10 viteve të fundit, rreth 120 miliard lek. Njoftohet se do të vazhdojnë investimet në infrastrukturë, disa bypasse, disa akse kryesore. Pyetja është, nga dalin gjithë këto para? Natyrisht, siç edhe ju e cilësuat, buxheti për shëndetësinë është prioritet në buxhetin e vitit 2021, sepse paketa rritet me 23.3%, gati 16.6 miliard lek dhe në këtë mënyrë ajo kompleton shërbimin ndaj qytetarëve të rësisht nga sektori i shëndetësisë, duke përfshirë këtu jo vetëm infrastrukturën dhe medikamentet në spitale, por në të njëjtën kohë rritjen e pagave të mjekve. Dhe ajo që është më e rëndësishme, elementi më kryesor, është që 1.2 miliard lek ushtuan sot për të realizuar rimbursimin e ilaçeve që janë të paketës së COVID-19. Natyrisht, programi vazhdon në të njëjtën kohë me pjesën tjetër që ka qenë pasojë e COVID-19, që është çështja e goditjeve që mori ekonomia nga tërmeti dhe nga vetë pandemia. Dhe pa investime në ekonomi, nuk mund të ketë rigjallërim të ekonomisë. Nga dalin gjithë këto para, kjo është pyetja. Duken si shumë, duket sigur qeveria apo shteti ka një thesë të madhë që nuk shteron kur, dhe edhe me gjithë këto goditje, tërmeti, pandemia, rënje ekonomike. Jemi duke programuar dhe në bazë programimit që po bëjmë, sepse miratimi i projektit është një programim i cili ka mbajtë në konsideratë rritjen e treguzve makroekonomik për vitin e ardhshme, rritjen ekonomike dhe natyrisht rritjen e të ardhurave buxhetore. Kuptohet që ka pasur një rialokim të prioriteteve
në përgjithësi dhe fokusi ka qenë në dy element helpësor. Një, pandemia, dy, ekonomia. Kështu që mundet që të ketë cënuar element të tjerë, si që s'kanë qenë të domosdoshëm për këtë vit. Për shembull, në rialokimin e fundit që u bë, u prekën rreth 300 milion nga Ministria e Mbrojtjes, të cilat janë spostuar në kohë, sepse nuk do të bëheshin gjatë këti fillim viti, dhe në të njëjtën kohë u prekën edhe një pjesë e të ardhurave, tamam, tek censusi, që është një program që do zbatohet në Shqipëri, po do tjetë jo në periudhën e parë 6 mujore të vitit, dhe në të njëjtën kohë, duke konsideruar që kemi fokusuar investimet, do rriten të ardhurat nga TVSH-ja. Zoti Angjeli, sa ndim, ose sa e mbështet buxhetin e shtetit, fakti që Shqipëria ka marrë disa kredi, disa ndima, disa dhurata nga partnerët ndërkombëtar, nga Bashkimi Evropian në radhë parë? Duhet kuptoni që instrumenti i vetëm që ka përdorur gjithë vendet e zhvilluara në këtë periudhë është instrumenti i ndimave dhe i borxheve. S'ka instrument tjetër në këtë periudhë, vetë Bashkimi Evropian ndryshoi rregullat e librit fiskal, hoqi dorë nga kriteret e konvergjencës, nga borxhi dhe nga deficiti dhe lejoi që të ketë hapësirë fiskale për këto. Kështu që edhe qeveria shqiptare do të përdori të njëjtin instrument që përdorin vendet e Bashkimit Evropian dhe ndihma që na japin këto vende është një ndihmë konsiderueshme. Ju besoj jeni ndjeni dhe e mbani mend që ne patëm sukses në një konferencë donatorësh që kishte dy pjesë, pjesën e grantit dhe pjesën e kredive. Pjesa e grantit ka filluar të disbursohet. Ndërsa dje Bashkimi Evropian njoftoi në të njëjtën kohë që Shqipërisë ju vunë në dispozicion 103.3 milion euro, po për këto qëllime që luftën kundër Covidit dhe disa reforma të tjera, ndërsa Fondi Monetar ka qenë i pari që vuri në dispozicion mjetet e veta për ekonominë shqiptare. Natyrisht sa ndihmojnë, padyshim që zëmpesh të konsiderueshme dhe në vitin e ardhshëm, një nga rekomandimet që i bëjmë qeverisë dhe Bankës së Shqipërisë ishte që të konsideroj mirë dhe rrisjet që mund të ndodhin, që të jetë përgatitur në kohë për të siguruar likuiditetin e nevojshëm për financimin e ekonomisë. Ndoshta në muajt e parë të vitit të ardhshëm, deri në 6 muajin e parë do të kemi nevojë të drejtohemi tregjeve ndërkombëtare për një eurobond të ri. Faleminderit zoti Angjeli që ishit me ne në edicionin qendror të lajmeve. Ecim tej. Rritja e numrit të mësuesve të infektuar nga koronavirus ka bërë që ata të zvendësohen edhe nga praktikantë në shkolla, por nxënësit ankohen pasi largimi i mësuesve që janë të karantinuar, të izoluar pra, ka cënuar cilësinë e mësimdhënies. Numri i lartë i infektimeve nga koronavirusi ka bërë që një pjesë e mësuesve të karantinohen dhe disa prej tyre të zvendësohen nga praktikantë. Gjimnazistët thonë se procesi i zhvilluar nga ky personel shtesë në krahasim me mësimin e zhvilluar nga mësuesit e tyre nuk është i njëjti. Isha praktikante. A e bëni atë dallimin midis mësuesës dhe juaj që u ka dhënë për kaq? Po normal. Normal që ka ndryshim, po që mësimi është bërë. Nuk kemi pasur zëvendësim me mësuesish, vetëm në rastet që mësuesja ka sjell praktikantën sepse ka pasur dyshim, dhe në momentin që është testuar, është rikthyer në klasë. Edhe mësuesit me vjetërsi pune shprehen se zhvillimi i orëve vetëm nga praktikantët cënon cilësinë e mësimdhënies. Në rast të infektimit të mësuesve, orët mbulohen nga kandidatë. Kandidat që vinë nga praktikant, vinë nga bankat e shkollës, vinë për të mësuar, janë të detyruar të hynë në përklasa, thjesht për të mbajtur nxënësit në klasë. Dhe jo, nuk mund të flasim për cilësitë e orës mësimit, absolutisht, sepse ato janë aty për të nxënë, për të mësuar dhe duhet patjetër në klasë të jetë mësuesi mentor, specifik është ligjësi kjo. Ja vjen për të kuptuar se si jepet mësim, se nuk bëhet fjalë për bagazh shkencor, bëhet fjalë për metodik mësimdhënie. Sipas të dhënave, vetëm javën e shkuar ishin rreth 250 mësues të karantinuar, të cilët u zëvendësuan nga personel shtesë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin punën që ka bërë deri tani prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Në një postim në rrjetet sociale, ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim fton këtë strukturë të posaçme kundër krimit dhe korrupsionit që të vazhdojë përpara me punën e rëndësishme sipas saj.
Hetimet dhe akuzat, po citoj, e deritanishme të ngritura nga SPAK janë inkurajuese, janë një shenjë mirë se ky institucion po ecën përpara hap pasapi në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, shkruan diplomatja amerikane. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vijon citimi, janë me popullin shqiptar dhe mbështesin reformën në drejtësi, mbyll deklaratën e saj ambasadorja amerikane në Shqipëri. Në ditën ndërkombëtare të sigurisë rrugore, autoritetet raportojnë se numri i aksidenteve është ulur gjatë vitit, po ashtu edhe numri i viktimave. Por drejtues të shoqatës të aksidentuarve ngren dyshimet për të dhënat, pasi sipas tyre, kompanitë e sigurimeve raportojnë shifra më të larta. Nga data 1 janar deri më 15 nëntor të 2020-s, në Shqipëri janë regjistruar 1080 aksidente në të gjithë vendin. 265 të tilla më pak me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Sipas burimeve zyrtare, në këto aksidente janë shënuar 159 viktima, 31 më pak se viti 2019. Rënje ka pësuar edhe numri të plagosurve në këto ngjarje. Por shoqata kombëtare e të aksidentuarve shprehet se këto shifra në realitet janë 10 fish më të larta. Kemi një numër të konsiderueshme aksidente që në bazë të Komandoja siguruese që janë ato dhe ato që paguajnë, nuk e di se cila shifra sakt, thonë që 50 në ditë, duke shumëzuar atë me 365 ditë, i bie 18250, diçka e tillë, një shifër e tillë është shumë e lartë. Këtu janë përfshira edhe aksidentet me pasoja në jetë njerëzish, edhe dëmet materiale që realisht këto duhen shprehur, duhen ndarë në karambole dhe aksidente, po kështu ka hyrë në jargonin tonë, ka ngjerë gabuar. Hoxha e vë theksin edhe tek keq përdorimi i fondeve. Jo, nuk mungojnë fondet. Ne jemi pak, i kemi jashtë kontrollit gjërave. Për shembull, këtu si edhe OBSH-ja, si edhe fondet konsiderueshme, nuk dihet se kush i merr, nuk dihet se kush shkojnë. Siguria rrugore, që është shpallë vitin e sigurisë rrugore, është e gabuar që shpallë nga Ministeria e Brendshme. Kjo nuk është detyra e Ministerisë së Brendshme. Ministeria e Brendshme është halk shumë e rëndësishme për shalk e fundit e këtij zinxhiri të sigurisë rrugore. Një tjetër shqetësim është mungesa e ekspertëve të mirëfillt që trajtojnë aksidentet. Sipas Hoxhës, pjesa më e madhe e tyre janë në bashkëpunim me prokurorët që merren me çështjet e aksidenteve, të cilët shpeshherë abuzojnë me detyrën duke sorollatur qytetarët me vite në dyert e institucioneve. Familjarët e 20 vjeçares që humbi jetën pas lindjes 3 ditë më parë në Gjirokastër i kërkojnë prokurorisë që të zbarë të vërtetën. Ata ngren dyshime për mjekim të pakujdesshëm në spitalin e Gjirokastrës. Edhe pse kanë kaluar 3 ditë nga vdekja e 20 vjeçares Klea Muxhaj në maternitetin e Gjirokastrës, prokuroria ende nuk ka nisur asnjë hetim. Organi i akuzës është në pritje të ekspertizës mjekoligjore, e cila është nisur drejt Tiranës dhe pritet të dalë gjatë kësaj jave. Ndërkohë, familjarët kërkojnë të zbardhet sa më parë vërteta e vdekjes së të res. Gjithashtu dhe për prokurorin e Gjirokastrës i them që të ngrëj akuzat, të hetoj gjithë fajtorët e vërtet, gjithashtu dhe për spitalin, që deri sa të mbaroj gjithë kjo çështje, pse nuk të pezullon infermierët, ndoshta mjekun, kushdo që ka faj dhe spitalit, të bëja të hetimin e ti dhe të gjithë shkaktarin e vërtet, të dënohet fajtori vërtet për këtë vdekje. Klea Muxhaj u nda nga jeta pa korp pasi solli në jetë foshnjën e saj. Sipas spitalit të Gjirokastrës, shkaku bën komplikacionet që 20 vjeçaria shfaqi disa orë pas operacionit. Kryeministri i Kosovës, Abdullah Hoti, i bëri thirrje partive politike që të zgjidhin çështjen e presidentit në përputhje me kushtetutën. Ndërkohë, lëvizja vetëvendosje kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje. Me gjithë paqartësitë politike, në Kosovë kanë nisur përpjekjet për emrin e presidentit të ri. Teksa i shkrerit të ushtrisë çlirimtare kanë nisur betejën me gjykatën speciale në Hagë. Kryeministri Abdullah Hoti ka apeluar që interesat e vendit të dominojnë mbi ato partijake, dhe që çështja e presidentit të zgjidhet brenda kornizës kushtetuese. Besoj për disa ditë fillojmë bisedat me gjithë spektrin politik për të parë se si mund ta tejkalojmë këtë situatë. Rruga kushtetuese është e qartë. Unë do të insistoj që të përcillen gjithë hapat kushtetuese në gjetjen e zgjidhjes që është më e mira për vendin, para se gjithash, e jo interesat politike përpara interesit publik. Por opozita ka insistuar se vendi duhet të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Një ditë më parë, lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka deklaruar se qytetarët duhet të drejtohen kutive të votimit për të pasur një qeveri legjitime. Kushtetuta parashikon që Vjosa Osmani të ushtrojë kompetencat e presidentit
për një periudhë 6 mujore. Përfundon edicionin qendror i lajmeve për sot e hënë 16 nëntor. Bashkë do të shihemi edhe nesër brëma. Ju uroj sonte një mbrëmje të këndshme.